Indeksi global i paqes për vitin 2022 e pozicionon Shqipërinë në vend të 41 mes 163 vendeve të marra në total. Në hartën globale, vendi ynë përcaktohet me ngjyrë të kaltër të lehtë, çka do të thotë se është vendosur krah shteteve të cilat kanë nivel të lartë të paqes. Krahasuar me edicionin e vitit kaluar, Shqipëria është përmirësuar me 3 pozicione dhe grumbullon 1.761 pikë. Ky publikim është edicioni 16 i indeksit global të paqes dhe është realizuar nga Instituti për Ekonominë dhe Paqen. Ky indeks e mat nivelin e paqes në këto vende sipas tre shtyllave kryesore, të cilat janë niveli i sigurisë shoqërore, shtrirja e konflikteve të vazhdueshme të brendshme të ndërkombëtare dhe shkalla e militarizimit. Këto shtylla ndahen sipas 23 treguesve të cilët kanë të bëjnë me shkallën e vrasjeve, me ndikimin e terrorizmit, me shkallën e burgosjes, krimet, perceptimet e kriminalitetit, importet dhe eksportet e armëve, shpenzimet ushtarake, paqëndrueshmëria politike, vdekjet nga konfliktet e brendshme dhe të jashtme, demonstratat e dhunshme, marrëdhënia me shtetet fshinje dhe të shumë të tjera. Krahasuar me vendet e rajonit, Shqipëria ka lënë pas Malin e Zi, Serbinë, Bosnjë-Hercegovinën dhe Kosovën. Maqedonia e Veriut rënditet e para në rajon duke pozicionuar në vend të 36. Kosova në këtë indeks është pozicionuar në vend të 71. Po të analizojmë në nivel kontinenti, Shqipëria rënditet në vend të 28 mes vendeve të Europës, ndërsa Kosova e parafundit në vend të 35. Të dhënat e indeksit ndër të tjera paraqesin një analist konfliktit në Ukrainë. Kjo situatë rrezikon të ulë nivelin e paqes në botë. Për këtë edicion në vend të parë rënditen po të njëjtat shtete si edicionin e kaluar, të cilat janë Islanda, Zelanda, Re dhe Irlanda. Në fund të rënditjes me nivelin më të ulët të paqes janë vende si Afganistani, Jemeni, Siria dhe Rusia.